Hvor er det, der skal den? Bes, hvor gammel er du, Bes? Jo, men for at leve det. Hvor mange er det? Ja, Bes. Spola, Bes. Bes, en gang lidt, det skal jeg kreds af, ikke? Kan ni se lån på babelsen? Pini chaj, pini kofe, se kafe ju djallin. Pi bjerën kafe ju mu. Hajde mare për aj, roa skener burri. Hajde mare për aj, kuft. Qyt, qyt, qyt. Ha, Allah të kuft. Tash po hin. Tash po hin rrën burris, po? Po, Allah. E, ku mo skener? Ku po sken zonu mësë? Qiken e një shoqit më që në bobës tem. Hajde të pranzo mo, hajde pranzo ku shosh. Qiken e zenunit. Qiken e zenunit. Ho, prete, Skender, prete. Qysh? Qka pas ka pa gjej ma kështu? Se, qa po djek t'ju agim. Po ajo nuk është motra jote. Motra eme nuk ashtë. Po ajo ashtë. Je e fëllqlirë. Se tash është e feju mja eme ajo. Edhe tash e mas, unë e kumë i dojnë zët asoj. O, edhe njerë për ajro, o djoli zhimës. Edhe njo. Qëtjo, qëtjo beq, pina e sen, qëtjo? Shme stani, skener, hajde. Pe pjeli qaj? Ja, ja, s'pëmaj besh. Po s'pita zan? Ja, s'pëmaj besh. Veq që t'ju këtyne, se unë e po shkaj. Hajde ula mërë t'kur. Hajde. Jem s'këner, s'këner. Kret, Martan. Ua djoli Gjaferit! Pa nalo, pak nalo! Hajde bre djoli Gjemes! Qa deshte me thonë qajtora atje? Lese, ko ka kryta e shajep. Jo, jo, nuk ku kryesh, pa fëll! E din ti që e ke nëzon nusën e huj. Qysh? Ti fort mirë e din që ajo e ka dasht sokollin e Tahirit. E më ragim, ti këto fjoli të i thonë vesh prej nati. A, nështë ta ke posë që e për veti? O, Skener, marja nuk e ka mytë kërkën, veç dije se shumë keqë keni po. Po, e din mërë ti ku shumë mëne? E di fort mirë, po letash pas ka marë funda jo pune, nuk em qka me folë nash. Kush je ti? Jam Azem Berisha, oj Berizimes. Baci Azem? Agim, edhe kësirani zoti keme ty. Qu, qovec me mu. Ecë më sër! Thank you.
Bat, o bat. Hajde azem. Per i herë dolem për shpije, e per i herë u këthym shpijapet. Hajde mu që mnali uka. E ty qka të boni vaki? Qka tha uka, bat? He, qa ka me thonë. Kesht tatuar të titha e me t'kallzu se unë haka s'hildin atë punë s'kom pos, atë natë që ko zënun jetu. E di qka më tha, Billi tha ka me i pas, tha dhe fjallë me gjemin, tha, se më ka tratu. A për shebat, edhe neve na ka morë menja që uka nuk ka ditë gjonë për këtë punë. Qka bona, ka keja? Besa bërbac me t'kallzu si për një udhë, pova shumë edhe niva shumë. Billi u zatita edhe me sadikun. Qëqë? Pa edhe unë u zateta me atë farë bërlogu, Billi, ko gjëtë dhe fjarin rrumën? Vesh kjo me sadikun bas nuk e bashkur gjo heqë, qka bo një vakili, qka tjetër. E, qka ashtu? Inshallah nuk e bon fjarë me kanë. A jo, bat, vesh kësirani, më ka që zotin një dakik të hajrit një varvenja ty. Hajde hajli koftë, e qka ashtu? Që shkeshu dhe stu jetë, kur... Kush jeti? Jam Azem Berisha, oj Berizimes. Bati Azem? Agim, edhe kësirani zoti keme ty. Qur, qovec me mu. Ecë më sërë! Qka bre? Pajtë ko ka majzi se baba i vetë? E për qka pas ka dosht me i ra djali Gjaferi? E që shë mëra veshë në batë, kur ka kalëzuaj djali Gjemes në qajtore që zënuni ja ka jep qiken, Agimi pas ka pas thonë që e ka shëk ngushtë, së kullin e, shpendin e, besa ja kish pas thonë edhe dolafe tjera. Hej, bella, hej. Apo e shazën, krejt kjo pun, fun e kryu kone kur dis në pizimës. Që bes, apo? E tani? E tani bac. A kudrën të zeza, që ropat me vegzaj, din, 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 din. Bec, bërni selam gjemës. Thuj ka thonë Azemi rri gati këti klyshi se janu këti kush vërtë. E mërë e vesh! Këtë thikë me sigurje njeti. Gjeqet! Ja që e paske bo vërtë në shkëtu! Mirja paske bo Azem. Në të din krejt kjo rëthin se qëfar djali po rrit gjema në shpit vetë. Qashtu e menova dhe unë e batë. Po me dvetë. Qka po ta mërmenja për këtë misin e zënunit me gjemen? Azem, në të mshelet kjo mesele këtu. Ti edin se kur nuk ju mko në zet me bo zënunin, mik. Vezdije se Sokulli ka mu mërzit. Po më kujtu e të shpendi. S'kam qka i baj. Ma mirë mu mërzit një dit, se mu mërzit për dit. Krejt qka është, po më vjen keq pak prej hanës. Pa s'kina qa me bo nabat. Zënuni ka vendus vetë mja e pëqikën gjimës. Jo na. Azem, hajde hi mëra nëse metum të dyrët. Hajde. Qysh menona em nuk u menut kur për këta vlatë e juvë? Ymrin ja keni hongër honës, e keni që dejt e grynë ka vorrit. E tash, tash edhe mua? Ose përmen vorrin amanit kuft. Pse lejove babën pra me ma bakton?
Pse ati piknoqet zemë në asarë për në shëtu vujt? U kryta është kjo punë, kërkosh nuk mund as me këthy, as me ndryshu. Me ndryshu nuk mundet, veç mundet mos mu pajtu. Po më po t'kallëzaj diçka minjer, e ti kallëzaj edhe babës, që onë e nusën atë shpini ku shkej kur. Ha? Qka është e zhurë? Beso pak o shka dhët me bane. Se e bërë qika jem? Mësë më thëj qika jem, nuk jamo. Më ke vra me dorën tone. Bes, ti e din fort mirë, se gjithë mund të kumë posë për zemën. Jo menu gatë, ma ka morë menja, që këtë punë po e bëjë për ty edhe për neve. Ti ke menu veç për vete. A ty kimi pas tanat minat e botës, o qika janë. Kretë qikat lakmojnë, minë që spresin e me shku mu bon nusë aty. Bob, nuk më duhet sen pasunia kur nuk jam e ljumëtën. Ma ke prej gozin ftyrë. Ma ke ty shpirtën o Bob. Vëzënë, së herë po të thë mësë o gotë, ti kur nuk po më ganë? O bëllë kem një të bereshët, e gjema në vynë të një jetën. Hajtë se, pajtuat edhe kje me kësmet zotit. Ishola, ishola, qëtu kena pasmenu edhe për... O bëllë për mu, ma ke luët kry! Hauna, hauna, hauna! Qërë e Kër u këthej me pjasoj rrugët lartë, u gëzova sa nuk ka babë. Thash, i qatë në randë punë, s'ka njeri këtu i të lovit krejtë. Po... Qka po? Për që banë ti qështo, kur menja s'ma këshmarë. Po pse bre, vi qka pas në bune? Këto është me babë me bollaf me mu para se me feju besën për skenerin. Po pse me bollaf? Zenonin e njuhëm bëti. Ta është jena bo dhe mi këshpije ku koma mirë. Alla Ile, a menoni me i vetë ju fmit e juj najherë? Me i vetë, me këqyrë qka po menojnë? Po kur t'jo bjen mirë pse me ju vetë mëre? Unë e veç shkova me najte Zenoni. S'kom ditu në kur gjonë, veç kërë që më boni paraj. Po bra bo, po... Edhe skenerit, i bjen që i ke qika shumë. O, Bob, veç unë e di qësh njët besa. Po qësh komonia ja do të më një mirë, bre, Bob. U feju një shpi, qenje, ku ko ma mirë. Dhe i djeni konshu që ta shku nota për marak. O, Bob, s'ko kallëzu ty që ajo... Qka ajo? Më nuk du me ta një qëtë fjollë. Ajo tash është reja jeme. Edhe kjo farë punë e mshele që du. Kysmet. Du me bo një zjafet malë. Du me mledh krejt katunin. Se veç që diore kam. Edhe po esha që për gjellë dit po më gaon më shumë. Mu, nuk po më do këtë e jesh me kjo farë punë. Po du me ju kalzu tënde. E ma shumë të i bërëshve. Që gjema. Oshë gjithmonë para ty në për gjithë shka. Veç... Senet që banë me i nati, kur nuk kanë me dojtë mira. E, kjo dreqë, bëtë fort e meshme është. Kritika gosë i rapet vikës, në mëzët vetë. Edhe ajo e meshme o kumë po kryte nga i të kapusë. Qysh mërë skenerë këtë doshë, mira thivë, agimin. Po ta qarë, pëse nuk dhej, kështu jashtë zorët në ledin, për pa të fatë qeni. E pe që fulle të nërësitonve. Po a di mërë skenerë, a di si kjo punë nuk o me metë me qikash.
Po pushka të pi boft. Unë se dërej kërkën me folë ashtë të punusit em. Bash kërkën ish. Besh. Më të kalëzë bobës për shtë punë. Jo, vallohi. Qore, s'kam pa i kalëzë. A i ka me morë vesh gjithë qysh për këtë farë punë. A zemi, me qëllim të ka pru këtu në qajti ure. Për me të po krejt këta njerëz. Edhe ja ku më dhonë fjallën gjimës, se ma kur gjohë më shef nuk kam i mojtë. Po... Bëllë për vjeni nati. Êshtë hera e dy që për më këritin këta berisht. Që për më këritin? O s'kenerë, ta berisht një dëzhave kam kërit e lejmo ty. Edhe ti mërë djallë. Ti duhet me mojtë një herën e jetën, tali me hikë ty në senën. Po s'po ta qorë dhe beqë, më vlej gjoku. Ngëm, ma miru ti vetë mi kalëzu gjimës. Po thua? Po, se kur ti kalëzë ishti, ndrysh e pret për tije, e pret dyqysh ma kolaj. Që besa mirë e ki, ma mirë për kalëzë vetë. Nesë, ojre doftë. Miru vatë. Unë që pijë qatë. Ale sa dike, se di. Boga ti ku po jeton ditën, a? Po i dola pak në sheher, e ta një shkova dhe në katun. A, dobro. A qa po ka qa tjereja u katun? Kur gjithë diçka? U takova me gjimin qajtë ure. Aha, dobro. A që po thot që e gjema? Po i tha se i ka pas ka gjatë do pun, u ka i në zonë. E nuk ka mujt me dalë me këqyrë për Ramadanin, diçka. E vëlla, që gjo Ramadan po është vetë kryf. Po përzim pun me dërzhava. E qka dujna me bo me tonë? Nishta, një herë porin që ati të dollë u quzi. Po shkaj po flasi herë me tonë. Sa dike, mos po të në ti mu me bo dalaver? Jo, bre Milan, unë kam bodh prova se këtë venit du ma shumë se ti. Dobro, dobro, sa dike. Hajde po shkon edhe po fol me Ramadan, edhe po bjen jo këtu u drugu kancelari. Po foli un pak me të. Nuk po mujme besu që më kalzove. Që besa po bashkë që ashtu shpend. Edhe i shkon të ake ki hajri që lova në atë vend. Baba e u lodho, baba. Balaj, hon. Ma shumë më mërzita se që u lodha. Pse, baba. Qao, baba. Që ka të mërziti ka shumë. Këtë më kalzove për agimin. I shkon të e morë në qafa i skeneri gjemës. Me e rathik. U, po keq. Pse ho, Bob? A mujtë me morvesh në i sen? Po, valoj, e dita krejt. Po, një falë, Bob, se e nabo syve vesh të t'ngu. Ata kishin pas bo fjallë ma heret atjen qajtore. Baja ge, agimi e pas karonun në diska të birin e qimës. Po, për çka kishin bo fjallë, a mujtë me dit? Shpend. Honë. Zënoni e kishë dhonë qiken për adjallin e gjemës. E tani agimi i ka thonë ati djallit e kemë dhonë nusën e huj. Qysh? Baba e pas ka fiju besën atë? Jo i shalla, Bob. Doj qësë është e vërtit? Valoj, krejt e vërtit është tonë. O, ditë e zesë ka ka boshme. Ha, ka dalë që të sahu. Nuk banë me boshtër. Ma t'i lajma t'kesh nuk pas në marrë. Me t'thonë drejten, e kom pritë që qështu ka me bovaki. Qëmi ka zuta dhe sfatime, mërë bëbë.
Aj, zdi që dalë për aftyres. Gjete ku mjepi mëtë, s'ka më po mirë kjo punë. Besa, asë kollit zdi që shme i kalzu. E mërë baba jam. Që korë nuk ditë me punu marë për fëmine tu. Lene tash më se vajton e kitë punë. Baba zem, apo mjep lije me shkote nëna jem. Se vizut e din sa mërzit nona me besen. Ku me di që amut me po vaki ati. Hon, nashta nuk është mirë me shku me njëherë. Jo shpendot me shku. Merë honën edhe qua. Dhe shko deri në borë, li aty, mrena mësin e këtho pëshpije. Ani, babë, të honë kur të bësh gati shkujnë. Mas luj, Ramadan, mas luj. Me i pas najt veti gati që shto atë det, sët nuk e shëftu. Sa dek pëse për muz. Unë jëm betu që kom e punu të gjema me nerë e pahilje. Mas pakti, ty t'ka taku mu marrë me politik. Jo bre, sa dek, nuk di në shka është politika. Po, qatë flamur, e du si se cilë shqiptarë. Gjema e ka qita të. Edhe nuk kom dosh milon me hjekë. Le flamurin danë, unë sët i marrë për një pun tjetër. Veç falë. Kodë se mirë me veshën e ti. Ti sët ki me dalë për i këtuit. E unë kom unë ngritë një gradë ma natë. Edhe di e mirë se ti ki më apohërin të njëtën. Sadek, gjithë shka lëpë i meje. Veç shpion mos lëpë po bohë. Nga, është një punë që ka bo vaki ko gjamoti, e ti nashta dit diçka. Qka është? A bo në vaki me dit ti diçka se kushe ka vro zëronin? Ma të brehona e punë, edhe jo nuk i lillon guri pa një vritë pa jek për i venit të munu me gjithë edhe se këni gjithë. Po, kusht ka që të une, vësatek? Nuk va me rëndësi. Po t'i kalëzën, a din, apo nuk din? E pora, nëse kujtëm që e kom vrohën e zëronin, atëherë për të thëmë me garanci që nuk jomën. E dyta nuk di kur gjo. Me pas dit, nashta kësha kalëzu atëherë kër në kanë përzon për këtë unë. Na kemi informata se ti din diçka. E unë erdha me folë me ty, para se me orë Miloni. Se unë e ti mire me vesh ma letë. Sadek, unë nuk di kur gjo. E mase nuk di, nuk du me mon gjo kërkën tjetër. Veq e di që me të shtin dur Miloni, aj nuk të fletë bëtë si unë. E unë pëmënojna me të pështuën. Ty njëra të rritë, Sadek, po nuk di kur gjo. Edhe nuk kam shka flasë ma shumë për këtë punë. E ti bën shka dushë. Unë nuk kam qare pa qute Miloni, se ti nuk pëdën me full me të butë. Edhe të Miloni shkujmë, veç që shpesha pëdëshit me mërë në qafë e me Miloni bërgë. Kretë kjo është ndurën tonë. Hajde shkujmë. Le, sitërën, le, se nxetë është atje. Skener, hajde. Te që e feju, veç për jashtë përren. Po bo, po... Po s'kifaj se njeri ku të feju atë se të martuat gëzuhet. Po Bob, po shumë qka u bo mirë që zënunin adha qikem, po... Fëtë mirë, po. Edhe që tash pëtu me dollë, e me shku e me thirë këtë katunin, se gjema këm e poni zia vetë ma këm e kolë këtuhen. Po, po veç deshta me t'kallzu di shka? Qka ki me m'kallzu?
Fjallë qajtëurës, fjallë beqës. Leja lajle. Jo banë qajtëurës dhe që? Unë po shkoj të beqa. Edhe pi tha me dolë me thirë kretë ka një për shpi. Po bo, po... Unë e një djole kam. Edhe kam e kollë kretë këtuhen. Ti ma mirë më shku të drita. E banë lafë me to se ti qka fërtë mërzit shumë për rrim. Po ko vakt për dritën o bo? E në post vakt për dritën, ko vakt edhe për ty, se shkove unë. Ramadani, ullu stolicë tu. Oho, znaçi tako? Kjo po është shumë lajma mira, a? Sadike, apo delti po nalem pak vetë me Ramadani? Hajde, Ramadane, kalzo krejt qka po din. Qka me kalzua, Milan? Mas pari po kalzon që ajo lidhja jote me separatista. Jo, bre, Milan. Unë jam katonor, nuk kom kur far lidhje me kërkan. Unë përnoj argat e gjima, sa mi moj thmin me buk. Pa dobro, dobro, to znam. Ama kush po jef ti në regjenje? Mos me lan me hek qata zastava prej qajgjenica gjema. Kërkosh, veçmenja jam. Që ima e ka qita të dhe a i ka thonë që është me leje të gjemetit. Ramadane, unë e po di shumë për ti. Unë po di krejt për ti. Ti po je ne prijatel nashok dërzhava. Po nuk e di... Qka ki me ditë për mua, Milan? Ti mundesh me më vejtë qka dush, gjithë qka t'ka t'zaj, se nuk kom shef t'kur gjo. Dobro. Puna parë, unë po din që ti po re mog kolega Zorana. Po, me reje kom reje, se me ka pas re djolin. Ti njëherë ke re, Ali posle e ke vra me pushka. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet që e këm vrone. E dobro, kush po vra pra Zorana? Nuk e di. Unë nuk e këm vro. Slushaj Ramadane. Ose po kalzon krejt pik për pik, ose une po marë stupsin edhe po boj shpinën ma putë se barkun. O, Milan, ti e ki edhe fjallën edhe stupsin, cëllën dush mundesh me përdërë, po ën nuk di kur gjo, as nuk muna me morë të qofë kërkan. Aha, ti zna që nuk po do me kalzu. Ondak, unë po di e lëndryshe. Milan, mos më mërë në qofë se nuk di kur gjo. Unë e posho që ti po kishe pak mundze. O Milan! E, që ti bre! Shqiptar që që jedan. Ili po fol krej qka po pit unë ti, ili po mys krej bre! Kejte uka? Kesh, bredu, kesh. Ane? Qka tha? Qa ka me thoni në ratë? Ish pështjel puna më zvet. E qysh met puna më gjime? E qysh ka met? Pa falo ta he, mëse le fjallin gjys. Pa i gjema si gjema, mo. E kishen punën ta man qashtu qysh i pëlqen ati mas miri. E pse, qa pas ka bo? E di se ty nuk ka me t'pelqy kje pun, po... Po, lëta herë,
se ka njëherë din me mua hangër ymën që shto. Qe po flasë, gru? Zënuni ishqu e ja kishë bo për hajrë gjemës që iken për djallë. Qysh? Jo i shola ta herë. Po asha zëte po pik për pik. Valla bre ta herë, penemi me loqët zemrës atë par zënuni. Qysh bre ka mujtë me bo ashto? Jo gru, mëse ne, se ti e din se kur nuk jom konë nëzetë me bo zënuni mik. Po bre po, vesh gjalli me qik duhen. Ja kam dhonë fjallin një një tjetrit. Qysh mi kalzu tash së kolit e? Ha mira, ha mira. Më zvajtoj, gru. Nuk është përvaj kjo punë. Vesh shnosh djali se kena me nëzonu se kut ka qef. Vesh duhet mu pajtu kjo punë. Po qysh mu pajtu ati njeri? Nusën e gachme me ta mor dikush tjetër. Luj veni o ta hir Berisha. Bën diçka. A jenë veti oj gruën. Ajo qik tash është nuse tjetër kuj. Baba i vetë ka drejt me dhonë ku të donë. Na nuk kemi drejt mjë përzi. Se është zakoni, janë odate. Zakoni. Zakoni po bëhet kuj që shtë ju teket. Hajde, hajde, tash ja paske nisë me mësu edhe zakonet e punë të burrave. Valla bre ta herë besh një dimë ta thonë. Do t'mi nej gati që ti djallit, mos me dalë që të dit, se ku me di që ka bën kë. Asha zëtë mos t'koft mu shmen dhe që tash, për mu ka do në del e qafa në theft. U zotin arrujt, që ish bre pëthu për djallë ta nashto? Që t'u m'ka arsh firti me ta. Qysh u bomër e kjo punë kështu. Besa mu bo nuse e dëbirit gjemës. Kur as anër se kësha menu. E luta së kujlin bëllë me dalë pak për jashtë se të në kohen vishmërana përrin. Po kush që jam u shmenë nuk patë. Bile, mi fulli këzja do fjallë të rana. Nuk i bona za se e kuptaj mërzin e ti. Këm ka përsy edhe une në bërë njëjtin veg. Po, edhe këpu si për dy fjallu që e bo një punë në bërlag. E aj tjetëri kopel e shtini në gërshon. Ka me dalë theke e mi adhon një plëm skenerit. E nuk ka me gëzua sa i besën. Du të me nejt gati valla se aj e bankit punë. Dele vret njërin e kolbet në bërk. Po më dhimet së kulli, balë që besa. Në shpirt po më dhimet. E qa? Bo bes! Zoni, mati në kom pas këthirë që shdo. Aaaa, ma kujtu me molinin. Kora më theshe, beqo! A, pa shua zote, sot jam qef. I kom zonë djolit nuse, edhe me mikë që ma do zemra e shpirti. Po, valo, e ze
Shoqniki një posë gjithë më ullë. Ta shë edhe meq, ku ma mirë? A, puzët një. Për që ta, edhe e rëdha me thone me dollë në përkojshi, e me thirë kretë ka një burë për shfi, se du me bo një zjafet ma. Eu, halal të kuftë, bregjim, halal të kuftë. Pa i pëmëri me taj punë si doni, ka o maraka i nësim lidhi me konë. Jo për tjetër, po me hongër. Hajtë bejtë se, asë të nuk janë shohodhen kur gjë për me hongër. Po, bret, nëjse. Po, ko që agate majtën bre, qka për ta mërmenja mos për dyshoj në i sento. Valla, o hezër mi, oni nuk di gjonë për kitë punë. Po, s'keni erin a ke po? S'keni erin e posh, u rritë joli mashallah, u bo për martes. Po, po, atë kalëzoj në i sense. Hajt bre bejtë, shko kryo që farë punë në mëse zgatë. U kryzër. Më i mudreja. Fatër e njejtë bashkë me muë e paske posë. Kitë fatë, kur se akëm doshë bashkë kujtë e që më butë. Apet bova ju, po është taj që përna e vujtë e mërzi, ma shumë zë gëzë. Se dhe më i mudër. E sëherë ku me nuvishë për lumëturin tonë. Ti e konë gjitha e urta e shpirës, me loqe e shpirës tu. Shpesh pëjtam Zotit, se bre Zotit dhe në njerëzit kashtë mirë, me zemrën kashtë mirë. O Zotit jem, këte ja gëzimin mutrës te, këte ja gëzimin ftyrën e soj, në shpirtin e soj. Ajo gjithu konë momentet ma të fështira me mu. Mos e dëno, Zotë jem. Mos ma dëno mutrën të. Hon? Hon, qika jem. Apo kona? Ja, nuk u bënë kështu. Se ti bedhon bolë fort jam mërzit. Zemë në po pëllëcet pëj mërzisë. Po, së po kishe qka më bëmë. Një më i tolle e. Sa ondrat e sa planet e mira i kim posë. Ka njëherë zemrat i kim umëtar për i gëzimit. Veq menja i do të rrumë shkëjke që morë besa nusët e na, këna me konë ofë njëra tjetërës gjë. Qka me bëjë, ha? Zotë e pas ka shkru qishto. A i tybe pjekam kasa vete dhe sëkullit. Mos me bëna i pun të pahishme që si kohi i e shpiz ton. Nuk i dijet këti. Edhe më bëllë pjotur në besës. Janë gjokë kryta sojo i totë. Zotit, din që mëtë me po. Po ju, ha. Pra shko me një rënë thuj shpendit e shko një të nona. Se ajo ma shumë se sot kur s'ka pos nevoj për ty. Shko. Dhe baba zemë më thëmë. O kom të i do të më bojmë punë. Krej trupi më ka lishtu. Me di, oj hom, me di. Po shko i hom për hotër besës edhe nonës tonë. Tëtë me shku i do të. Veq ju në di. E veq ju një di pishin kësoj mërzisë. E... Mutra për mutër është i loqë i shpirtit. Lo maja që të ka. Bat, hajde ozëm. Hajde se bashkë po kam qef me nejt, me dikane e me bolla. Fatim janë fort për mërzitit. Sokoli u mshel në dhonë vetë. As buks po të në hongër.
fatim një për e qënë punë. A përshem më rëbaci, që shpështjele në punë? Qede? Asmenja kur së më ka shku se i vjen punë. Besa as mu më rëbaci. Më rëme men, djali jem bazanak me djalin e gjimës. Ku ka taksirat më të makë se ka që, hajtë. Besa, e ke lidhë punën që tash me gjemën fort. Edhe na i dit e përndo këtë bashkë si zënu një ki me ngo mas gjemës. Bac, vëlloj vish pe di që jetu po ajgore se ka gja fort në kësh me të hatrin ty. Aza, e di se ti nuk hatruhësh për gjithë shkafëll, e jetë falë punën. Këto dit jam kujtu ka gja shumë për zënu një bac. Se na hish fort nuk e kemi pas në qef. Se gjithë o konë, as mish, as peshk. Nja po m'vjen, se e li braze. Hona po qysh me kur gjanë si ka go, hiq. Po, valla bacë, qashtu është. Edhe pejsi është orë nunë se bashk nuk këm dit me dopi që i ke stem për jajetës. Edhe ka po venin, o bacë. A zem kesh, ka kesh i diqka vet me veti. Po qka është o bacë? Shku më kështë mu marrë vesh me gjimin e të prishëm pikun pik. Ej, pa i valoj më stjetë maraka e punë nishë. Më rëndësi është netën me pasë. Më thonë drejten për mëllim dhe të fatimja me sëkullin pak. Se gjithë të përpjedze e ka dhe të porëzën. Kanë më rasenet me në vetin kësmet. Apo është e më razën. Kur gjënë këtë botë, nuk bënë vaki pa i farë qëllimit që. O Johan, hajde mo! Johan, se ju grot gjithë zanat e keni gjithë vënuni për me dollë. Po për shpend, po. Nuk disha qa me bo. Qysh qa me bo? Po i një mene po më thët me shku, një mene mos me shku. Pse mos më shkuhon? Ai shpend, po te e dirën për shpend. Ai baba mu mi ka lopojet që u lidh besa më sukullin. Edhe t'ja në gjuvë kryt beses, ku me di qa mujt me bo. I be hon mos njel keq. Tu t'me shku se besa ko nevoj për ty mas shumë ditash. A mu baba ju që na ke bo, kur s'na le mu zu. Hajde shkojnë tash. Re Ramadan, re mësluj. A përshet që kanë thonë, kush nuk e ngononën, e ngonjekën. Unë të luta si vlo, folë që ka dim, ti nuk dhe ishte me full. Edhe të kishëro mirë ty, edhe mua. Sadek, këri në punën në ju, e bënd që e të njët me bo. Dan, unë nuk muj me të një mu në kufë se ti nuk i një më vetit. Ty një ardhëri, o Zandek, që po bo është, që po dëmë një mu. Ramadan, ju që po bona, po du me të një mu, ju për atër tënë. Po, për hatër gjimës. Mjafton një fjallin e jutja, një emën. Ne e dim që ti nuk e ke vëro. Vëllaj, veç që në të më mënu më dhe hova. Nuk di gjone. Nuk kam mas një emën. Vihtën qafë e pa që dan. Thank you.
Kur nuk e kam një vetën më të pafuqishme se sa sot. Gjithçka kam menu. Po besën ku natë. Kur. Mërë zot. A është kë bekim, a është dënim për mu. Jemi dashtë ka të shumë e besën. E kemi thirë motër njona tjetërën. Ajo ka pas kaqë shumë ondrat bukra. Sari kam një mune më utaku me Sokollin. E nesër, ajo kam oba nusja vlata. Ujnon, që i dikonat janë altën qilë. Apo e një në vajnë e shpirti qikës tane. Zemrë o që peshe po dhe me dalë për krahërorit prej mërzis. Po veç të shpirti hëtë ratohet me një jam. Kallë zemrë në në që me bo. Dritë. Motër. Kështë të gëna thirë një në tjetërën. Pse be dritë nuk i këndërështove? Ti gjithë i konë ma Zoja. Gjithë i ke gjithë. Një zgjidhje, një ullë. A në është edhe ti e bëmë ata. O bre, zësë për mujës me besu që ma ke këthy shpinën. Oh, ditë e malkumi, shkona ditë kërën paske njerë. Se brezat, a ka që më fajtë në bëtë që po më lukën kështu? Nuk jam e forci anë, pas e ligë nuk jam. Kom për fulla i motër. Te, më së më të fuj motër mu. Po ty edhe pëse së më dënë mo, unë apet motër të kam. Më nonën të më kesh ka fulli. A ne, a e edhe nona e më është? Që ka tha? Po në hasha prej qilit. A ne, a e është gëzu që kom zonu se? I shala... është haj vlo jam se këgja më t'ju pa të që peshte. Ty bekur më amin nuk e mni. E kom zonë nu se më të mirë të sojone. Dhe t'plasën ata që më ka një noti, krejt. Shalla, zote pëtë nalë me të mirat e ti. Se... Ah, edhe dita ko ka mirë. Veste për dhe ko e kështu se, do të mundrejtësën. Edhe me i gru, gjima përbëj ke fjallë në usë sot. Hajri shalla. Edhe kish bon ka la vlak mëre, kajtë katunin i kishtirë. Edhe këngatarë, shëhret përdoj ke me bon, si darsëm. Një anë po gëzona që ka më rahatu qika atë. Anën tjetër dy qysh hala e kam një farka sa veti. Që qika nuk po dënë më pajtu. Hajtë për e gru se ka dalë dalë i ka lëne. Pajtuat, heqë më sanin. I shala veç. E, unë duhet me shku se aty duhet me konë në balta gjakit. Po, duhet me shku. E... Shërë qiken,
Rigoti se... Edhe unë e bollë fort po tutna, se dhe hana ka pas dasht me o zotë runa. Amanet e ki, ruje pra. Po tutna pe të gute, o zënon. Nuk kom posu tjetër, veç ështu. Jam e na dalë zonë i zi. Po, këshyrti, fëll me qike Rigoti. E një burra se jeni? Ua, jes, i jesh përndërishat. Mirë, mirë, falem njerës. Ka një të shku kështë? I kamën edhe pun të mijat. A, thash, mësi të shku në fjallë në usët bëgjanokët, të djoli gjemes. Se a, ju atje jeni të shkua? Po në, po, po që besa, kur në kom jë më gud. A beshet ash, me këshpije gjemen. Me ke zënunit, po. A i ka qeni, kretë keni përzi shpinë, dashtë, nuk dashtë. Shqyqyr që jeni jo, e më ka pëdhe njësa do të më bo. Hajder me hecëm, si këta beresh, këgje vejtit në altja mojnë. Ofshit hajra burra. Që e një orën fejesën e djoli tem s'kenerit. Djoli tem që e këm ta strejtit. Edhe që ka po e një vetën minër se krejt ashtu i gobo bës vet. Amo që ka jëm tu e një vetën edhe ma mirë krejt kitë pun. Onsh që jëm po mik me shukun tem matë mirin, zënunin. Te i tash jëm kon Shukri kreje. Ta shemi po dhe mik shpije. O Gjim, kom bon ka bull për mik me qefin mat madhë. E qoh të boj për haj edhe një herë të në otonë për para ty në burra që t'ka në ru. Jo, bëpshaj. Për haj t'kur qika. Haj paq. E kosh pa që borë dhe o zemën. Ku jam beresht o Gjim, me sa e di, gjall jevet me birë t'a zemit t'a shem vëqanak. Mas kujtoni që si kom thirë edhe beresht. Krejt jonë kom thirën këto. Po e dini jo që shështë ta hiri. Nashtë adhe si ka pos punët. Po nej se hlijat për pune. E nashu që për gëzimje në të bu. E ju bofshi të harfërt që një orë këtë ma këni gëzu konokun. Kongator, thuja një kongës, e për qëftë amin, makënë një kongën e flamurit. E ta në cilën të kini qëftë ju, uqnu, uqnu në autënë. Për hajrë o Gjim, për hajrë të kuftë mi qasia me zënunin. Haj pa që falim njerës. Për hajrë o Gjim. Po që falim njerës shumë, e ty të rritë njera që e orë dhe ma ke këzu konokun këto. Now I'm blind, me, I better take it.
kush mund do shty ka zemra. Qika jam, a monit koft mos bank shtu. A va Ilja, po menon që jam gëzu për kitë pun, ma? E dio qika jam, po zotje pas ka shkru kështu. E ka shkru baba jam, për interesin e vetë. Par cas të më mirë se aj si. E me qika jam, isha la ki ymer, e ba është nana dhe ti. E shesh ka është dhim ta për e vlad. E qysh nuk erdhe dhe hana. Bile me ta kishe bollaf ma shlirë, edhe aja din ma shumë. Kërkush nuk pëm duhet heq, bile dhe tis dip se po rrenë qëtu. Po shkri po ta bido buk, që sa dit gjong, oj nuk ishti. Oj nuk po du, nuk duhen e buk. Ani, ani, po shkajon e piratoj gjong, edhe ka dvi ta bini ta stomen. Na shtat vje shpirti pak se qyshe buk.
nuk janë krismat e fejës tënde. Të gëzimit tënd. Këto janë krismat e dekës tënde. Knoni o këngëtarë. Knoni sonë të përnusën e dekën. A bre nëmë. Ma banë o lalë nëna jemë. Që asë tomë li nuk pëtë api. Këtë zëjërë. Zëjërë i mjëve. Asë o s'kam gjefë më shumë se një mjëve.